Tot je mi situat më të qartë politike, shumë të qartë. Kemi datë zgjedhjes. Kemi gjitha forcat politike në fushë. Kemi një qetësi publike më të qartë. Kemi realizuar pra një objektiv të evitojmë të ashtë dhe njëherë tjetër kaosin dhe ecje në drejtimet parazikshme të vendit, pra stabilitet dhe sigurisë kemi bërë një shërbim shumë të madh me atë që Cilësia ka pasur konstante, që të afronte gjithçka dhe të bënte çdo gjë që kriza të evitoi, duke ofruar edhe të gjitha pozicionet publike deri dhe të rikthente në pozicionin e presidentit, gjërat që u bën publike. Tashmë garën e kemi dhe i gjithë përqendrimi im dhe i Cilësisë nuk është tek asnjë komend tjetër, pasi marrveshja është kryer, por të përqendruar pasi nuk e kam parë kur në 12 vite të LSI-së, të jetë forcë e parë dhe të ndaj vetëm një hap nga formalizimi saj në 25 qershor. Kjo çështje qëndron këtu, ky është një objektiv i patjetërsueshëm, energjitë janë të përqendruara në këtë pikë. Të gjithë tjerat janë pastaj elemente besoj të parëndësishme. Ne na vjen keq që u është mohuar drejt e përfaqësimit dhe pjesëmarrjes në koalicionin sipas standardeve të kodit zgjedhor disa partive që përbën një problem realist lidhur me demokracinë e përfaqësimit dhe zgjedhjes së mënyrës konkurimit në mënyrë të pavarur të forcave politike. Gjithsesi, artësisht nuk ka asnjë përgjegjësi për këtë gjë. Dhe megjithse kjo nuk e cënon absolutisht gjithsesi, në asnjë pikpamje dhe në asnjë koncept, megjithatë ajo ka mbështetur krijimin e hapësirave sa më të plota, sa më të gjëra të përfaqësimit të zgjedhjes në respekt të ligjit partive politike dhe përfaqësimit sa më të shëndosh e real të tyre. Por, për fat keq, kjo gjë nuk ndodhi. Gjithatë gara është përpara. Dhe kjo garë, sot, qartësisht, mua të pari, po dhe çdo antar të LSI-së, simpatizant, mbështetës, votues që është binur duke parë LSI-në të votojë LSI-në, që të realizojë objektivin e saj të pa diskutueshëm, pa tjetërsueshëm, pra një objektiv unik për të qenë forcë e parë në këtë vend.